Shumica parlamentare hodhi poshtë propozimin e vëmorot dhe pëmënes për vazhdimin a fatit të pasaportave dheri më 31 djetor të këti viti. Dragan Kovacki nga vëmorot dhe pëmëne akuzoj deputetet e bëdijis dhe leset e mës për përkecim të situatës me pasaportat që me vedi edhe qëllime kanë kryuar Për mazhurancën, propozimi ishte në kundështim me kushtetutën dhe marveshët ndërkomtare. Delegacioni i bëjes në vend njoftoj se njoja e pasaportave me emrin e vjetër të shtetit është punë e se cilit shtet individualisht, nga tjenu vizuan se vendit duhet të vazhdoj që të respektoj marveshët ndërkomtare, përfshirë dhe përcaktimit të marveshës e prespës që kanë të bëjnë me ndrimin e pasaportave. është rënsishme që Macedonia e Verjut të vazhdoj të respektoj marveshët se njohja e dokumenteve të uthimi të lëshuar nga vendet e tretë është përgjëtsie si cilit shtetë antarve që veç, thonë nga delegacioni bëjes në Shkup. Propozimi i vëmëro dhe pëmënes për vazhdim të afatit të pasaportave u dërzua në ditën e njëtë kur deputetet miratuan vazhdimin e afatit për patent shofer. Më 12 shkurt s'ka doj afati i pasaportave, ndërsa shumë qytetara, komo nuk janë pajisur me këtë dokument të uthimi për shkak të mungesës e termineve.